Platforma këtyre? Nuk besoj se dikon ato doje të zgjidhur. Do të kemi parasysh një gjë ato që ju kam thënë unë. Spakun e drejton në Washingtoni, nuk të shkruar. Dhe ambasadorja tha që Spaku është i trembur nga presionet dhe i bler. I din gjitha ata. Dhe do të avon gishtin ata ku do marrin, se në qofë se këta janë korruptuar, do zgjedhin ati që është më pak. Kjo është historia, mas prisni tjetër. Dhe këta nuk e kuptojnë që Spaku nuk e kuptoj që në qofë se devionte, do të ketë shumë vështirë. Se janë paguar shumë shtajnë, ka rogën dhe. Dhe janë në abuzim.